Pemët në rrugën nacionale tek kryqëzimi rrugës Shëngjin-Lezhë po kthehen në rrezik serioz për përdoruesit e kësaj rruge. Për shkak të moshës së tyre, pemët e llojit plep rrezikojnë të bien, duke qenë një rrezik serioz për jetën e kalimtarëve. Siç duket edhe nga pamjet, pemët janë anuar, pasi rrënjët e tyre janë kalbur thuajse plotësisht. Situata bëhet edhe më e rëndë pasi aty pranë janë dhe linjat e energjisë elektrike. Alarmi për këtë problematik është dhënë nga urbanistja Margarita Trashaj, e cila kërkon që të ndërhyet pasi pemët mund të bien nga momenti në moment dhe mund të sjellin ndonjë tragjedi. Këtu kena disa pemë që janë shumë problematike. Janë pemë plep. Dhe plepi nuk si lloj pemë se nuk ka një gjasësi të madhe. Kan fillu, janë anu nga rruga, në disa vene gati kanë dalë rajet dhe përbojnë rrezik që të rrëzohen dhe të krijojnë edhe aksidente. Mbi këto pemë janë telat elektrikut. Telat nuk lidhen mbi pemë, por lidhen mbi shtylla. Por këto ky është problem që duhet ta zgjidhin institucioni i OSHE-s. Për mendimin tim, them që është shumë urgjente. Unë mendoj që nuk duhet pritet ndodhin ajo që ndodhet në Torovic me gurin. Dhe mrapa kujtun me shikiu a ka gur për mos me vdek njerëz të tjerë. Mos ta lajm që të bin edhe të vdesin një njeri, të zënë dikën të kalon rrugë ose një makinë. Kjo situatë është prej shumë kohësh, por ka munguar ndërhyrja për heqjen e tyre. E kontaktuar për këtë çështje Bashkia Lezhë thotë se rruga ku ndodhen pemët është nacionale dhe si e tillë është detyra autoritetit rrugor për të ndërhyrë.